për banorët e Shkodrës si jetesa në ujë tashmë është bërë zakonshme. Veç zonës së Obotit që është e izoluar plotësisht, uji ka hyrë edhe në lagjet e qytetit ku kanë mundur të lëvizin vetëm mjetet e larta të ushtrisë. Banorët thuajse i kanë humbur shpresat se do të bëhet më mirë. Ko tash në 3 ditë që kanë vazhduar këto, e to urrit për ditë. Për ditë to urrit, e tash kanë hekur motorinet e ujit, mija do la për ditë. Nëse dinë se çfarë më bëma parë. Çizmet, gati ka fillu me e kalu edhe çizmet më. S'kenas as çizmet gjatë as s'as. E bak po im jaj, ha lapu, edhe jaj pak, po me kanë gjo, do të më na ndon në numër shërbimit që më fokus, se ti s'kam jetë. Po do e për çona, për të nesër në tërë në gjë. Ujë ka kënë 2 metra ka kënë ujë një atër, të muri. Që si ka më nukre shkja, që i lakës një. Në vënatë për në shkja mranë më tjallë. Bashkia e Shkodrës, bashku me forcat e ushtrisë dhe ato të task forcës së ujësjellësit, ka ndërhyrë që të furnizojnë me ujë të pishëm dhe ushqime banorët e prekur nga përmbytja. Prurjet e shumë të kanë sjell edhe mbeturina në shëtitoren pranë urës së punës. Banorët e zonës, pas të rregjes së ujit, kanë nisur pastrimin e vendit. Në tokat e përmbytura, situata vazhdon të përkejsohet dhe sipërfaqja totale ka arritur në mbi 4950 hektar. Në javën e tretë të kësaj situate, mbi 300 shtëpi janë të rrethuara nga uji, ndërkohë që probleme ka edhe në disa shkolla. Situata e vështirë është edhe në qytet, pasi janë përmbytur disa lagje, ndërsa aktualisht janë 69 persona të zhvendosur në një konvikt. Mbrëmjen e Semkurës, dy fëmijë si dhe një 60 vjeçar mbetën të bllokuar nga vërshimet e lumit Kir në Shkodër. Menjëherë pas telefonatës për ndihmë, policia dhe grupi emergjencave të ndërhyrjes së shpejtë arritën të nxirrnin në kohë nga uji dy të miturit e moshës 14 vjeç, si dhe 60 vjeçarin Fran Vadjoka. Ata u dërguan në spital për kontroll dhe janë në gjendje të mirë shëndetësore.